Mirëmbrëmje të dashur shikues, mirë se erdhët në emisionin Good Evening Diaspora. Ju përshëndesim nga Diaspora e Londrës në ALB UK TV. Sot kemi një temë shumë të rëndësishme dhe delikate për ta diskutuar. Sot do flasim pse po vriten varzat shqiptare, ku qëndron problemi. Për të diskutuar për kaq më shumë, kemi edhe varzat e panelit. Përshëndetje varza. Përshëndetje. Le ta fillojmë diskutimin dhe pyetjen e parë. Pse po vriten vajzat shqiptare? Do të nisja është thetrisht, faktikisht, është e dhimshme dhe gati makabër kjo emision, kjo që do të trajtojmë emision sot, çështja dhe arsyeja pse po e trajtojmë këtë gjë, kur faktikisht jeta ka gjëra të bukura për të folur, për të diskutuar dhe për të realizuar, dhe ne na duhet që të vimi para një përgjegjësie të tillë që të bëhemi një zë. Do të thoja me bindje të plot që Shqipëria, Kosova janë në një emergjencë kombëtare përsa i përket vrasjes së femrave apo grave vajzave shqiptare. Ku qëndron problemi, çfarë po e shkakton këtë gjë, pse jemi në këtë kategori ku jemi, pse është kjo situatë, janë një sër arsyesh edhe përgjigjesh të cilat ndoshta emisioni jonë nuk mjafton që ne t'i themi të gjitha. Unë jam shumë e prekur, sidomos nga rasti i parafundit dhe i fundit që janë dy rastet më të tmerrshme në Ferizaj, në Mosgaboj, goca 18 vjeçë që e çuan të vdekur në derën e spitalit, dhe rasti i Sabrinës, gocës nga Fieri, të cilën e vrau ish bashkëshorti i saj, për çfarë arsye? Për arsye në mos pranimit të divorcit. Është tmerr sot në 2021-shin, akoma ne të diskutojmë mos pranimin e çështjes e divorcit. Do të thonë bashkëshorti apo partneri apo bashkëjetuesi apo çfarë do lloj emri, babai i fëmijës së në fund fundit, mos pranoi një vendim të jetës që ndoshta e keni marrë të dy bashkërisht. Për të mos cekur pastaj tmerrin e madh që pjesa më e madhe, se është një bilanc i lartë vajzash të vrara, dhe pjesa më e madhe e grave shqiptare dhe vajzave shqiptare të vrara janë 99% të rasteve janë me urdhër mbrojtje. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo urdhër mbrojtje? Unë jam juriste dhe di shumë se çfarë është nga ana teorike, po sa po funksionon, sa po përdoret, sa po aplikohet në atë vend. Çfarë është kjo çmenduri, çfarë është kjo, duke filluar që nga mentaliteti, që nga instancat shtetërore, është një situatë kaotike, për mua është emergjencë kombëtare. Pajtohem me Dezin, dhe si që përshofim edhe në për media, rrjete sociale gjithkun, është shumë e dhimshme. Dhe më thanë, jeta e femnës në trojet tona, ose kudo, se ka dhe këtu, kushton shumë lirë, shumë pak. Dhe është për të ardhë keq, edhe me që jena t'informume dhe lexojmë shumë, edhe komente të lloj llojit. Por ajo që ka prek, është se nollin, janë të noll prap, sidomos në vitin 2021 që jemi na, ka noll 14 vrasje të tila. Brenda një cikli, një vjeçar, 14 vjeçar, edhe është si thohet vaj me det, por ajo që kam shqetson se ka shumë vajza, ka shumë familjare, krye familjare, nana që jetojnë, e majnë familjen me shpirt në rdham, e majnë familjen e mlallën, por mos të da të divorcu, ose si që thojmë na në gjuhën popullore, mu këthy prapë në gjini, se mvaret edhe të kushtet që jetojnë, mvaret të mentaliteti, në zonen ku unë jetoj, ka ken tabu, po sot janë hapë sy tanëve. Ka të bëj shumë mënyra se si rriten këto djem. Mënyra se si... Atëherë, është një gabim i madh, na e dim në vendin ku kena jetu, vajzat jo gjithmonë janë feju, ose kanë fillu jetën, noshta është aja me hek derat vajzat. Edhe kjo dhembë. Jo vetëm në zonat veriore ku unë jetoj ose kena të afër me tonë, por ku do në Shqiptari. Kjo kushton, kjo po kushton jetë. Atëherë. Kjo mentalitet po kushton jetë. Kështu që, ose për shumë, se edhe këtu ku jetojmë, në familje shqiptare gratë dhonohen, edhe janë të detyrume për një arsye një tjetër me mëllgojen, ose ana e familje si thotë, dura se noshta ka më ndërshu, edhe kjo dhe më shumë. Atëherë, unë jam pak
skeptike, edhe këto që hiqen shoqata grashe të tjerë, ku janë? Jo vetëm ato atje, në për Tiranë, në për Shkodër, në për Vlonë, ku do në Kosovë që protestojnë, po na, ku jena na? Edhe kjo është diçka e dhimshme, edhe unë këtë temë unë e përjetoj noshta shpirtnisht, si çdo femën, aja vajzë mund t'jem pritë e zëtë, po thojmë, vajza jeme, edhe këto vajza që vritën e përjet, mund t'jene afrëm, mund t'jene e familjes. Êshtë makabër. Êshtë për të ardhë keqë, po që mundën e me ba, në me ndryshu. Kërsi. Êshtë me të vërtet një fenomen që po ndodhë më shpesh kove të fundit, edhe sigurisht që arsyet janë të ndryshme. Mundëm me thonë që një ndër arsyet që ndikon në këtë dhunën familje është situata ekonomike. Mirë po unë për veti, duke analizu këtë qështje, dalë edhe mendoj pëse në të kalumën ka pas rase për shumë tralla. Edhe ndoshta gjendja ekonomike ka qenë edhe ma e keqe. Dhe me thonë, sepse një farë mënyre, në atë kohë, familia kure ka martu vajzën, një farë mënyre ka pas një marveshja, një kontrat, edhe nuk është mujtë bashkë më bo me vajzën që ka dush. Ndërsa në kote e sotit problemi i shumë femrave që pretojnë dhunë familje edhe që vrahën në fund, është pikrish këto që e tha Eljona, që nuk kam përkraje të mjaftushme të familjes tyre. Sepse mentaliteti i detyron një farë mënyre që të durojnë, të alerojnë më shumë se që duhet, më shumë se që është njerëzore. Edhe tjetra është frika. Ndë me thënë edhe në Kosovë, edhe në Britanitë madhe, unë kom punu me rastet të dhunës në familje. Edhe një ndër arsyet që këto femna i kanë folë me mu, që kanë qenë klientet mia, është sepse s'kam pas ka me shku. Sepse në Kosovë, asë në Shqipëri, shteti nuk i ofronë. Në Kosovë e di, janë këto shpijat strehimoret. Mirë po, aty për një kohë caktume, 6 mush. Dhe problemi në gjitha këto rastet që kanë ndodhë, është sepse këta janë këthy të dhunu si prapë. Rastet tjera kanë pas problem se nuk janë pajtu dhunu, si nuk o pajtu me divorcë, sepse një farë mënyre, në divorci ju ka duk ati që është në shtanë nënqmema, ku e di unë, edhe kanë ushtru dhume dhe të vrasja. Unë mendoj se këto shoqatat e grave, cilët kom qenë pjesë edhe unë, në Kosovë, kom bashkëpunu me to, ato një farë mënyre mundohen me bo vedisimin e grave, por unë mendoj se vedisimi duhet me bo të burat. Burat duhet të vedisohen. Diri sa femnat vetëm vedisohen, vedisohen për atë që nuk duhet me toleru që atë dhunë, pa u vedisu edhe mashkujt, nuk ka me pas sukses kje punë. Ta shtregom një mush, Shqipëri në Kosovë, a ka ndo një loj rehabilitimi për këta dhunus, sepse këta kanë anger issues, këta kanë këta dhunus në përgjësi e kanë, do me thonë, problemin e një farë zemrimi, se kur ti qetë balë për balë me mashkullin, ata e ullin kokën, po femnën si qenje ma dopt e shfrytëzojnë, edhe të regojnë burmin e tyrkë. Ta për mendimin të jam një mbureca, nuk jam mbura heqë, mirë po problemi është... Burmin e smatët me gratë, por i diçka që unë më duket bazë, them mënyra se si janë rritë këto meshkuj. Nushta edhe nëna që e ka rritë, është rritë me dhunë. Edhe ajë psikologjikë, ajë do të vazhdojnë një gjë. Po pëse me vajzën të e më morbo? Po, këtë duhet të thëja që të edhe ti, Bona, dhe ti, Eljona, që do me thënë është mos përkraja nga familja. Është edhe kjo, absolutisht që është. Por në rastin e fundit, në rastin më të freskët, po të them, goca që u vra, që ngelje fatkejsisht viktima,
ishte në familjen e saj. Por e ligjove nanin e atij djalit atë mënyrën se si flitte ajo që ishte më parë, po. Domethënë një vit më parë, kjo që është mentaliteti, kjo që është çështja e mentalitetit më tepër se sa përkraja e familjes, sepse një femër që është e fortë, që është e zonjë që do t'ia dalë vetë, edhe nëse nuk e përkra familja, do mbroj veten e saj, do t'ia dalë vetë ajo vetë. Po, në momentin që është bërë. Problema e edukimit të vajzës, naçë, se përgjithësi, unë po flas për brezin tim. Vajzat janë rrit pak të shtypuna, o ku të shkosh, ashtë aja shpreja për mua është kod, a do t'ja mëllë shderën dikuj, kujdes, mos fol, mos na korit, mos ban, kur them, noshta edhe këthymja fjallë, sose kërkumja e drejtës tane. Por kjo shko paralel me mentalitetin në të rësi, dhe të buri dhe të gruas, buri rritet me një mentalitet, akoma, do me thënë, neve e kemi tradit, që gjuhet me armë në qovë se linë qunë, do krisi pushka që në qovë se linë qunë, apo jo? Po, dikur kanë kenë, janë gëzu për djemë, kur kanë linë, se ka kënë djali, ka kënë për pushkë. Kjo është ajo, po tash e kanë sjallë si që kërë posë që ishin. Por, mos harrojnë 2021, edhe si që thash, njerëzit hala, se s'kena ligjë, dhe me tha, ligje është, po, është vetëm letër, është dhe me tha, edhe hala funksionën si që në gjakmarje, edhe këtu hala funksionën kanuni i leks, ku leka vetë dhije se që ka thënë. Ok, ne jemi 4 gra, që ne jemi 4 gra, 4 vajza, 4 gra këtu, dhe që ne të para, qëfar kemi bërë neve në situata, nuk do të kujtojmë vetëm situata kur ndodhë tragedia. Unë jam shokuar, jam të meruar njësoj si për vrasjen, edhe për demonstratat që u bënë në Tiran, dhe protestat që u bënë për rastin e fundit, të para fundit, si sa që ishin të merë një fëmi, 18 vjeqe, ta masakroshë atë loj kategorie që më rëgjetet mishit, ta nëshë dërë në spitalit, është një të merë i vërtet. A ty ka faj prindi, absolutisht që po për mua si Dezi. Prindi ka faj pari. Jo, goca nga Kosova, nga Ferizaj, prindi është kryesor një fëmi, për mua është fëmi, 18 vjeqe. Si nuk e di ti, si shkonë fëmija, jo do të adi se zbën e kemë dhe ty do të adisht me pa tjetër. Me pa tjetër do të adisht, do shta flasë revoltuar dhe duket. A mund të përndaloj e henë këtë vrasë? Jo, përndaloj pa tjetër. Ashtë ndërgjësimi, e para punë së shteti. Mirel, këtë doja të të cekja të toja. U bë demonstrata, u organizua nga profesionist të shkëllqyër, që ishin psikologe, sociologe, jurist, njerës me një background të shkëllqyre që din që ka u zemrojnë. Pjesë marja ishte që sharake. Në rjetët sociale, në Instagram, në Facebook, në gjitha media sociale, ishte, më thënë, një trumbetimi, papar. Po pse vetëm atje, tërë ishë nga divanit e të nxjerësh, jo, dila atje në shesh. Edhe bura dhe dalin, jo vetëm gra. Bura dhe gra dhe dalin. Ma di më pëlqehu një burë, se kështë darë dhe një burë, da jo atë po fliste. Po fliste një rasin e ti personal, mos të i vjojnë detaje, por që duhet të filloj ajo revoltat e këshu bërë ndërgjësimi. Pastaj aty ka dhe probleme shteti, ka probleme të mëdhaja shteti. Ja, më përthem dhe me thënë që ndërgjësimi duhet me fillu edhe të mashkujt ma shumë. Me thënë, disa vite ma herët, unë e kom një eksperiencë kështu të hand, first hand, isha me një shoqe timen, e cila i kishte 4 fëmi dhe cila kishte dhunë përsëritshme. Deri momentin dhe me thënë që ajo pranoj me shku në polici. Pranoj, përthem, sepse historia o përsëritke non-stop. Me së kështë e për të marrë fund, ajo është të ditur. Po, pranoj me shku në polici, a e dini jo që në atë kohë për flasë, ka kjo vite, unë isha dëshmitare që polici thanë e ndëgjumë krejt, edhe raportin, edhe i thanë shkot e burit. Edhe i thanë shkot e burit, dhe me thanë, kom qenë dëshmitare edhe di, edhe nuk për flasë për kove të fundit, ndështë a kove të fundit ka ndryshu pak ligjet, policia është pak masi, mu më karo rasti shumë herë, ndoshta me lajmru, kërë kom di, kom dëgjudo, kom lajmru. Deri sa, për shembol, po themi, në fëqinë, në përpalate, ti e dëshmitar, ti ndëgjon nalt, ose posht, ose në anën tjetër. Kom pas rasti ku prej balkonit në anën banesën tjetër kom dëgju. Krejt i ndalë në balkon, me shiku që ka pëndodhë, ku aj njeri ka ushtu dhumë të mërshme ndaj grus edhe fëmive. Edhe asë kush nuk e ka lajmru përveshmeje. Unë e kam lajmru. Ka në ardhë policia që kam bo. Që kam bo? Asë një gjë. Dhe me thënë, diri sa këta mendojnë që munën me bo, edhe matë keqën, edhe nuk dënë ose ka raste që jenë marën polici, jenë burgos edhe jenë shumë mas 2-3 viteve. Po pra si që rasti këtë rasti konkret, po? Në Kosovë, po them, nuk e di për Shqipëri. Shqipëri, unë e di që Shqipëri
jo vetëm tash, po që një kohë gjatë mund të flas viteve të fundit, 10 vitet e fundit është alarmante situata. Po edhe në Kosovë kohëve të fundit më shumë se tjetërherë. Po kjo nuk ndodh mbështetja e shtetit është gjëja primare. Është gjëja primare mbështetja e shtetit. Shteti bazë nuk ndodhin tan këto. Po kjo nuk ndodh vetëm në Kosovë, në Shqipëri, po kjo ndodh edhe në diasporë, si në Gjermani, në Zvicër. Po i njëti mentalitet pra, shteti. A është policia që i ka gjitha këto, apo shteti, apo është mentaliteti? Është mentaliteti, bashkëpunim me shtetin, me shoqërinë, me të gjitha. Se ne edhe në femrat nuk kemi fare para gjykuese mira tjetrën? Në sa raste. Që në rrjetet sociale që Eljona cekun përpara, lexosh komentet është tmerr. Është tmerr. Më thënë çfarë teri, në çfarë ignorancë jetojnë disa njerëz, çfarë mungesë informacioni të tmerrshme. I paragjykimi që ne kemi, nuk mua kjo më revolton, më shqetëson shumë. Më thënë paragjykimi, gjykimi për drejtuar gishtin tek teatri ne kemi gjë më të thjeshtë për të bërë. Pa parë njerëz se si është gjëra, gjendja pa parë. Janë shumë dhe mua vjen keq sepse qeveria shqiptare dhe qeveria e Kosovës që aq më tepër që ka dhënë një presidente që është femër, po t'i shtrëngojnë pak të ligje, t'i bëjnë disa shembuj, unë nuk dhja me drejtim me vdekje, ndoshta dhe a i do duhet, për këto raste dhe a i do duhet, po po flasë, në qofë se ne jemi shtetë demokratik dhe okej, nuk e pranojnë dënimi me vdekje, shtrëngo masat, bëj masat, bëj disa shembuj, 2-3, nuk ka nevoj, se nuk kemi dhe ka shtrima sa e shfaqin veten, ashtë më te për kjo dhe kategorie, nuk janë trima një, ta bura. Bëj shembuj, edhe do shikosh se si do... Se nuk po vritet një grua e huaj. Është vritë edhe këtu, nga shqiptarët, nga shqiptarët. Pse nuk janë shumë të martuar të diasporës në Amerikë, në Gjermani, në Itali? Ajo që kam vuë në re, se shqiptarët që janë të martuar me të huj, me të huja, si dhe ndërsh, kurse me shqiptarët tona... Definitivisht. Kjo është një fenomen shumë interesant. Kjo është një problem të personalitetit. Ka një problem të madh personalitet vetë. Ta fillojmë pyetjen se ndoshta edhe ne si nëna mund të edukojmë çunat ose djem në atë mënyrë. A është edhe problemi i jonë? Për mentaliteti ajo është. Po, se si sa Eljona, ndoqo, fëmijët të cilë kanë pritu dhunë, jenë të prirur me ushtru dhunë në të ardhmen. Sepse fatkesish psikologjinë tyre, trauma që i pritojnë, i kthehet një auto-response, thërinë, në mënyrë automatike, pa e dashur, sepse jenë mësue një rritë një rrëth ku dhuna është mënyrë e komunikime dhe ata nuk dinë ndryshe cilën. Që që definitivisht, nanat jënë ato, sidomos nanat, edhe babaj, normalisht, lunë rol shumë të madhë, për nanat jënë ato që duhet djemë të mi eduku për këto gjana. Por, diçka tjetë që është interesante që e ceki, është edhe shoqëria. Dhe me thënë, deri sa shoqëria jonë ka enden, këso raste, ka që tragjike, dhimshme, ka njështë të tilë të cilët gjykojnë viktimën e jo dhënusin, atëherë ne, si shoqëni kemi një problem të madhë, psikologjik. Psikologjik ishte një mashkull që une kam hallë, dikon me Eljudan, ku thote që burrat punojnë të nditën, kurse femnet rrinë në përrjete sociale dhe me thanë, a i po flite për rastin e vdekjes kësaj vajzë, po ishte tema, edhe këtë është i po e thote që faj është i femneve se burrat punojnë të nditën. Ashtë edhe se kjo më duhet shumë shqetsuese, kur një vajzë del në Shqipëri ose në Kosovë me një djalë dhe ata e qujnë si objekti i tyre dhe nuk ka rrugë tjetër, me mos i themon, nuk ka divorc, nuk ka ndarje. Kjo është shqetsuese. Deri sa kom punu në Kosovë me organizata ndryshme, ka ndodhë diçka që e kom përjetu edhe ma kese sa gruja, okej gruja, prapë nuk është objekt, por nëse edhe një shumë vajza të reja që dalin me, për shembul, i kanë, dhe me thënë, një familje, kanë një lidhje, ato përjetojnë dhunë, ato përjetojnë dhunë lidhje, pa hiheqen martesë, edhe këto i tolerojnë, e kjo është e pabranushme, dhe me thënë, kur ti si jasë në mardhanje me ta të martesës, sepse mendojnë që kjo është mënyra. Po është problemi. Dhe me thëmë, se... Shtë gjithë ka... Dhe friksojnë prej familjes, dhe me thëmë, nuk kanë derë. Kur dëgjoj diskutime atyla, absolutisht unë ndjenjë urrejtje të pastër për këtë kategori njerëzish, po ndo njerë si kur ndatrojët paka i debati, se dëgjoj shumë debate që kryonë, po me njerëz dhe nuk janë gjithë burat shqiptare, po kusovar, ka njerëz të mrekullu. Ne kemi familje tona, babalarë tanë, blezër, që janë të mrekullushëm. Kurse kjo kategoria e këtyre, këta kjo pjesë e pistë e shoqërisë tonë,
favorizohet. Që nga nëna në shtëpi, qeri, që ti je djali mamit, goca do bëj punë, do laj, do fshi motra jote, do të pastroj këpucët, ti do rri se ti je pasha i shtëpisë. Që aty fillon? Që tek shoqëria, që në shkollë ne vendim një diskutim, shoqëria shqiptare dhe kosovare është seksiste për mendimin tim. Ne jemi seksist si njerëz. Është e rëndë ta thuash, por ne jemi seksist, ne i kategorizojmë direkt. Una fillon në familje si të vegjël, kur vllau e rre pa kurfar përgjegjësi e motrën. Aq më bën përgjegjësi për motrën. Bën përgjegjësi, un kam pasur shoqëtë mia, mi ketë thënë se un s'kam pasur vlla, dhe nuk e besoj që do të kisha një vlla të tillë, as që diskutohet, po se kush nuk ka qenë i mat i tillë, normalisht që do kisha një vlla të tillë, po kur do shkojmë në një mbrëmje, nëse unë kërkoja lejet e babi, se normalisht isha një fëmijë dhe do merja lejet, shkoja diku, ajo mund ta merrte okay nga babi, po nuk lejon te vllai. Që aty nis një dhunë psikologjike, që ti nuk do shkosh me presionin e me kërcënime, që është se këto fillojnë të bëhen si hendeku, pak nga pak, pak edhe derisa bëhet një ortek i madh, derisa të shtyp e të merret edhe jetë në fund fundit. Po tash edhe ajo vajzë, kur e shef që dhe më thënë nesër që bëhet me dikën një lidhje i martes, kur e shef që vaj, nuk e ka leju në shumë gjana atë vajzë, atëherë dhe burri që e mërë thot, o, kja ka mësu këshu me pëngu me, dhe më thënë e trashe gënë. Jo, dhe të mësuar e për ullur, se femra pas taj pra, më mësu edhe për ullur. Pra, ma e pra. Edhe femra jena hala, është jena hala në 2021, pavarësi se, hiqena, si kur, ana intelektuale është në rritje, ose jena europian, ose, për ama hala vazhdojnë ne kemi tabu akoma, Eljona. Në momentin që ne kemi akoma tabu, flasim për ca tema, nuk duhet flasim se ka burra, se na dëgjojnë. Përse duhet, më dhëmë, ne po nuk hoqëm që nga përditshmëria jonë, nga mentaliteti jonë. Po që aty problema alarmant për mua që ta që është emergjensë kombëtare është edhe shteti, sepse aty është i korruptuar shteti nga fillimi në fund, ndërsa mjeku jep një raport të pa bazë fare, të pa vërtet, që ky person duhet dalë nga burgu se nuk është i aftëmëndërisht, dhe ai që nuk është i aftëmëndërisht të rinë burg, po që nga i aftëmëndërisht të vrasi nënën e fëmijës së tij me bukur gojë, kjo është ai ai përmendimin tim edhe që ka liruar atë që i ka dhënë lirinë atij edhe ai duhet të përfundojë atë. Prandaj po them, domethënë që unë mendoj se edhe Shqipnia është e kapëm si shtetë. Edhe Kosova ka qenë e kapëm deri së fundmi. Tash përbëhet qkapja e shtetit edhe besoj që kanë me ndryshu gjanat, por këta vrasit me lek i kanë blej avokat, gjyqtarët dhe të gjithë. Dhe shumë raste tronditse, tepër tronditse që kanë trondit krejt Kosovën, këta vrasit janë mas 2-3 vjetë janë liru. Edhe kjo është rasti i fundit, kjo është tragjedi e madhe. Rasti i fundit ishte ai nuk ishte bukë të hante në shtëpi sa i punonte, si e bleu gjykatën. Ne kemi u them që është edhe mentaliteti që i mbroi burrin. E blen dikush tjetër. U azan lek, ka lidhje që i blen. Po o shteti ka. Siç thamë, ana ekonomike mos të harrojmë që njerëzit kanë edhe vese. Siç mund të jenë ai në ushta punon ose i punon në shoqja dhe një atlek që bjen një grum shtëpi, e merr, ai shkon oj pin. O bijoz. O ku di unë se qalë, ta në këta gjona bëhen grumo. Po, a duhet pranuar kjo nga gratë? Nuk duhet pranuar. Unë mendoj se të ne kje ka pun të madhe të vedisimit grave. Po. Edhe të mashkujve, po përflasim të gratë. Për shembull, pse? Prej mosh, para se unë më martu, kur fillon një lidhje, nëse je pak e menshme, duhesh me pa që ajo është dhunus. Prej fjallorit. Edhe ti mu largu. U verbohen syt, mu nuk e gjykoj të rëndi. Si mu në mu verbu syt, kur ajë ty të një shonë, ti e dhënon. Po këto është, e këto është qajo. Duhet me ditë që qajo nuk është dashuri. Duhet me ditë, pra ndaj po them. Prej se jënë treja, duhet mu vedisu këto gratë, pret. Më falë, lutëm, që farë loj dashuri, ajo për mosh budalaki, jo dashuri. Nuk mundu më që dashuri kur ti në lidhje je me ta, sa ka fillu, sa për njohësh, dhe ti ke nënë së bëdhëmë. Pa ti, qëfar dashuri është ajo? Atër ti, për mendimin tim, si femën, i e shumë të abim. Ti nuk lërësën vetë vetën. Ti nuk lërësën vetë vetën. Edhe normalisht, se ne si human being, si qenje njerëzore, jemi ashtu. Kur ti e toleron, a i mi herë të banë, dytën herë të banë, tretën herë. A i mundet e me të banë një herë, po kur e shetë që me ty s'po banë që po mu largu ka me gjithë një viktin tjetër. Pra ndaj, femrat e reja duhet mu vedisu shumë. Bona, po, që dhuna nuk është normal. Dëgjoj një sekundë. Ajo, tani ne kemi një pjekuri. Në këtë moshin, në këtë moment që ne plasin, ne kemi një pjekuri. Edhe unë them, po t'isha dhe njerë, 18 vjetë që ose ta gjëra do kësha dojnë ndryshe. Që nga arsimimi, që nga shkollimi do kësha investuar më të e për këtu. Më thënë shumë gjëra ti i thua, si kur ti kësha për kështu. Imaginoj tani një 19 vjeçare që është akoma
të duket bukur në story, të duket bukur tuale, që nuk e ka fare sensin, ose thot, nëse u bën me nerva ta që do i kaloj, nuk e ka atë pjekurin që ta kuptoj në moment. Jo, që ka dhe na jemi ku 19 vjeqare, veç, të unë s'ka ardhë në pytje që është diqka që ashtu, se shumë ljarë e kom po. O me ndaj, është pak të pjekuria e femës. Edhe familja. Se dhe mua, prizë e mi këtë më ka dhenë që më dhenë gjithë mund karakterit të nuk të ta ullë, nuk të ta shkelësh për asë kënd. As dhunë verbale, jo më dhunë fizike që absolutisht jo nuk të pranë. Me thënë, po është drejta dhe e nënës që ajapin këto informacione e vajzës që me udhënua nuk është okej, është e papranueshme. Po ne kemi shprehje dhuna del druri del nga xheneti, imagjino çfarë shprehje kemi të tmerrshme neve. Druri del nga xheneti, xheneti ai kopaz. Do të është edhe diçka tjetër që dhunuesi e përdor në dhunë psikologjike, sepse ai më imagjino sa lartësohet dhuna, sa ajo thotë druri del nga është tmerr, janë disa koncepte që ne akoma dhe janë të rënjosur atë neve që nuk ikin. Nëse po shëtitja dorën, po e qëllove bëhet më i mirë, është janë të merë. Është ajo Valbona që sa dhunohet i vogël, ai manifeston në mosh më të madhe. Pastaj, domethënë dhunuesi kur është studiu, domethënë këta dhunuesit e dhunës në familje, është arën përfundim që ai e lu një lojë psikologjike me femnën, sa që e dopson, duke ia humbur krejt fare vetbesimin asaj. Me thënë, kur ajo me ko i lejon, ajo ko mu shkatru, ajo nuk e din që mundet me shpëtu, ajo nuk është e vedishme. Nuk është vedishme, ajo jeton në terror gjithë kohën. Edhe me ndonë, edhe që i kërcnohat me familje. Dhe nuk të gjendje. Dhe gjë, kjo është shka tjetër që e kam hasë në të rase, se po të regojnë, do me thënë, nga eksperienca e punësime. Këta dhunus gjithmonë i kërcnohen femrës me familje në tyre. I kërcnohen me vla, me vla, me babë, me këta. Edhe do me thënë, mirë po kjo është një terror që ja hup krejt vetë besimin femrës, e dopson aqë shumë mentalisht, dhe pas ta i lunë me ta, dhe rinatë po, është edhe lejimi që i bën femra, edhe besimi që ajo i besën. Po, shërë fillim, ajo është Valbona, që në qofse ti i lejove që në fillim të lidhjes, të njojes me atë djalë, 1, 2, 3, 4, 5 gjera, aty e mori fera uratën që themi ne. Se, dhe ne... Bona ka drejt, dhe ka rast e Mirela që kanë goca vajza, femra, me shkollë të lartë, me një background shumë të mirë, me një formim shumë të mirë, dhe janë bërë viktimat të dhunës, kanë përfunduar viktimat të dhunës, se këta, se kanë dhe një mënyrë dhune të të mersh me këta vrasit apo dhunës. Unë një edhe femra, cilat janë të shkolluara edhe akademike në Kosovë, edhe janë profesoresha ndoshta, edhe prap me vite e tolerojnë dhunën. Për shkak tash një arsye që këto femra e japin është për shkak të mismës me prish familjen. Po ti e prishe familjen. Jo, ti bash që po qëndron. Ti po qëndron. Fëmia jot po ekspozohet dhunës. Ajo po ndikon psikologjinë atij fëmis, po mbetet me trauma të përjetshme. Ti nuk po bën zgjedhje, ti në vërtet po e shkatron familjen duke qëndru në një atmosferë dhunshme. Do të thënë, pra po them, vendimi duhet të fillojë shumë herët nga nënat. Po edhe gra duhet mu vetë disu, do me thonë që shpirtin as kush të ka ndorë, a kupton? Që duhet, është e drejta, mirë po, personalisht mendoj se shteti përveç masave të për rigoroze dhe dënimeve shumë të mdaja që duhet mi bo për këta dhunus, duhet me ofru shërbime rehabilitimi për këta dhunus. Shërbime të mënë psikologjike rehabilitimi, të cilën duhet mi ofru këtë në dhunuesve, sepse, po them, dhe me dhe në këta janë pa përmisushëm, pa të kësesh. Jo, këto nuk nëllin, si që thame, vetëm troje shqiptare. Po. Ne edhim edhe që është që ishte në Kanada, ishte shqiptari që vajza i doli natën, i doli në parti vajza, edhe shkoj e more edhe nëllin që ka nëllin. Me mbyti, po. Dhe me thënë, sigur, rast pra onë, ataj përmendaj, nuk është vetëm për ndaj policisë ose shtetit, është sikur edhe mentaliteti që nuk është e papranueshme ndryshimi. Po, po pse do të flasim se gjitha këto janë shkaktore, domethënë. Po, të gjitha. Të gjitha janë në një rast divorci me një çift shqiptar, do marri pjesë gjithë fisi, me thënë nga mi madi dhe dhe ai që s'ka pik lidhje me familjen tënde dhe vetëm çifti nuk merret vesh atë me njëri tjetrin. Aty do jetë nëna, babai, motra, tezja, do rrihen, do therren me njëri tjetrin, do marrin pjesë dhe këtu ekspozohet buri i shtëpisë,
bashkëshorti, ndaj këtyre dhe do të tregoj burin dhe mendon se të tregosh burin dhe të tregosh burr, miqë shtëpi apo të prishet, po divorcohesh, po duhet edhe ta rrash, ta dhunosh, ta diskreditosh, ai vrau në derë gjykatës, ka më të merr vëmat. Ish polic, vrau gruan në proces divorci, po bëri divorci, leqë kështë të dhunuan që gjithë kohës djemët edhe gruan, e vrau para fëmijës së vetë, imagino qatë traume i kalën fëmijës së vetë, imagino qatë që njërzor janë, sa të pa bura janë këta meshkuj, këto ishë njërzore, sa asë që njërzore nuk shuen, sa i dhe vetë nuk e merë, në sve parasu që asë qatë traume i jetë fëmijës së vetë, nuk intereson asë pjela e vetë në fundë fundit, mi afton të akmeret, të ngopi atë ego në ti të smur, të avrasja gruan, bashkëshorten, të dashurën, qa mund të këtë pas, dhe është një teror, është për mua është teror, është merë. Me thënë, të jesh femër në Shqipëri, zërës e këtë dënimin e vdekjen gjë. Pra nej... Femër është rezikuar në Shqipëri. Edhe brënda mureve të shpisë është rezikuar. është rezikuar dhe brënda mureve të shpisë. Në gjo, pse thue që kur lindi kush vajzë, për lotët, nuk e kanë thënë që, ose si që thënë, qajnë trarët e shpisë, qaj në momentin ku një vajzë largohet në është e prej shpisëve, por e din që në është njëja vajzë nuk e dinë si ka me shku jeta. Kjo është e menimi, po gjithë shpreje që kene, në e marrim si që në intereson. Ashtu si që nuk më pëlqen absolutisht shpreje që kene në, që femna është darka e, si e thojmë në. Për edhe nga një mentalitet që... Sot du t'ishtë sheshuar me Bona, jemi dhemi dhe du t'ishtë sheshuar me ka shumë informacion. Edhe në që se nuk e është përshimin për ka atë sot... Kjo lufta për ndryshimin e mentalitetit është një proces që ka fillu, mirë po duhet shumë punë. Në gjitha qështje, si ndunë në familje, si shumë gjera tjera, pengesa e parë, unë po flasë, nga eksperienca ime si producente e një emisionin televiziv, i cili o marë me këto qështje. Në themel të gjdo gjëje, në shoqni, që farë do fenomeni, është mentaliteti. Dhe risa ndryshon mentalitetin, ndryshon gjanat. Fatkesisht, në Kosovë, po flasë, në disa gjana njërës të bile kanë shku mrapa, edhe ma mrapa, se që para 20 vjetë. Fatkesisht, e kjo është e qëditshme në kohën e sotit, me këtë loj informacioni, kër bota është e hapur. Ka ndryshime, por prap, dhe me thënë, gjërat temelore në një shoqëri që duen me ndryshu, ka me marrë shumë kohë. Ka me marrë shumë kohë, dhe nëse kjo mundet me ndryshu vetë me generata të reja. Se dhe unë, jam njësoj, se ta thash dhe qëpar, po mentaliteti ishte e para. Po pse këta njerëz emancipohen, këta bura të pa bura, emancipohen për të përdorur Instagramin, për të bërpushime, për të veshur trendi me firma, me dizajn e ku di unë, dhe nuk emancipohen në raportin e tyre me gruan e tyre. Ose ta pranojnë, mbaroj, mardënja jo, se ndoshta se shumë thonë që, e, është e thjesht ta thuash, po, jo, shumë e thjesht e ta bësh. Në momentin që unë nuk të dua më, më kam baruar të zëgjë me ty, në momentin që ne nuk shkojmë më bashkë, në kemi më, se cili të shikojnë më bashkë, se duhet gjithë ka që vështirë, është shumë e thjesht, nuk është fare e vështirë, legislacioni është, dhe për fëmijët është me thjesht që ti përmbahesh atë legislacioni, që ti të respektosh atë lloj legislacioni që divorci i parashikon, dhe të gjithë janë të qetë, se cili bënjë dhe vetë. Dhe me në një diçka që unë kom vrejt është kja, që ka pas raste që disa gratë forta janë da për një tiranit madhë, që kërkush s'ka besu që mundën munda, sepse a i ka qenë përsham i të mershëm, nuk ka dash me janë. Por kur ti je vendosur, kur ti si femën je vendosur, që dënë munda, kime gjithë mënyrën munda. Mirë po unë pëthem që unë e vrej një luhat shmëri të këto femra. Zakonisht, pëthem dhe shta, një 70% të rasteve që kam taku klientet tila, nuk janë vendosura, edhepse përjetojnë të gjithat dhunë, gjithat maltretim. Se vendosë ndryshoj. Jo, nuk janë vendosura për munda. Se vendosë ndryshoj. Ka të bëjë shumë se... Jo, ndëgjo, thojnë, hajtë se do të ndryshojnë. Një gjo. O si tjate dhe një shansë, tjate një shansë. Ta shajnë, më të ndrojnë. Ka bura, janë dhe më thëmë të papë, janë të të mërshëm. Ato të Hollywoodit. Po, ati ku mund të bëjnë shumë agresiv të rajnë, pasaj fillon i qajnë të lutën, bëjnë si klysha të rallë aty. Po, një gjo, ka të bëjnë shumë, ka të bëjnë shumë, se në është shumë dhe me thanë, në zona rurale ka njerës që gruja nuk punën, po marrët në ushta ka njerës në shpi tjerë përveç fëmijëve të vetë. O, do merë të lopër, me bachen, me gjitha, po punës dhe. Edhe, të mos pas asë një lojt ardhunet.
ekonomike, edhe asë një loj hapsine tjetër për jetën e vetë, dhe më thënë, ashtë, edhe mos më shtetje ka krahu i familjes me e kaqë. Dhe gjëja me e poshtër dhe me e keqe, dhe prapë të athem drejt për drejt, trotë, këtë që shumë të krizon, është aji morali që flasim ne. Çfarë dreshin është morali në fund ditës? Gjithmonë meshkuj të la është morali? Se burras janë. Po çfarë është morali? Të na dalin ju gelame ose siç është shprehja, mashkulli një pik uji. Lahet një pik uji kur sa. Çfarë është morali? Morali në unë si Dezi, unë si person, karakterin tim, personalitetin tim, moralin tim e kam për veten time. E kam vetë për veten. Nëse ty nuk të pëlqen, shiko gjeje dikoj që të përshtatet ty. Pa aty të dhan problemi. Ulë jetën tënde nëse ti më evidentove mua si të moralshme apo të pamoralshme. Çfarë fitove ti si? Dgjoj, tash realisht me fol është shumë fake mentaliteti tëna. Realisht me fol jetojmë për raportet janë fake, edhe ata që rrinë për martesa, nuk është puna vetë dhuna. Nuk ka puna vetëm të dhuna. Ka shumë martesa që funksionojnë sa për syë e paqe. Sa për syë e paqe. Sepse po, dhe me thënë, edhe shumë gjëra bohën në Kosovë e Shqipëri sa për syë e paqe. Dhe sa vetë që është shumë të palumëtur. E këtu është ajo, vedisimi i personali joti që ti kjo ardhën këtë jetë, jo me vujtë e me toleru gjanat këqia. Po me jetu, me shiju, me lehtu drejtën të ndë, me kërku drejtën të ndë, e jo me leju, dhe me thënë, keq trajtime. Për sake of, për hirë, familjes, drejtët, saj gjë. Dhe me thënë, më përgjësi, krejt kjo mentalitet artificial, dhe me thënë, një farë mënyre, ja u bënd të mëshme që këta ushtrusit e dhunës me vazhdu, dërsa këto femra të dhunuara me duru. Apo dhënohen shumë frikësisht vajzat, edhe qatë duhet bërë sa do pak për të ndryshuar. Qiko, të jeti realist, edhe në Kosovë dhe Shqipëri janë liberalizuar qërat, janë goza tani, femrat, gratë, janë më të lira për të shkolluar, për të punuar, për të vendosur, se fakti që parlament jonë ka një numër të konsiderushëm, Kosova është më mirë akoma që ka një drejtues së shteti e ka femër, kështu që nuk është situata kaq e zeze gjitha. Ideja është që, si që thashe dhe më përpara, që kjo lloj kategorie femrash që është një numër i madh për raportin e popullsisë që ne kemi, flasim gjithmonë se jo edhe këtu vrien femra, ka punë edhe këtu rrien. Nuk diskutohet. Po për ta llogarisësh për këtë lloj kategori njerëzish duhen marr masa të menjëhershme sepse është në një gjendje urgjente. Nëse ka 14 apo 20 femra të vrara, unë jam prezantuar me vrasjen e gruas që e vogël. Mbaj mend në Florë, në lagjën time, është vrarë një gocë studente, komshia ime. Ka qenë studente juridikut një vajzë e përkryer, do me thënë studente që me gjitha të dëshirat e jetës 18-19 vjeqare. Nuk është gjendur kushe vrau se në kone të razitave ka qenë në theshtata, atere dhe normalisht atere nuk meri vesë që a bëj, u vra nga një burë dhe diskutoj që ishte një lidhje dashurie e curio mirë, e dështuar si me thënë. Dhe ka vrarë në, sepse vlajnë e sajnë e kësha shok, dhe ka vrarë në mënyrë më të shenjërzore, me gurë. Poshtë shkallëve të konviktit. Gocën, që nuk do të apërmënd emrin, e kanë gjetur të shpërfytyruar që me zi e kanë njojtur që ishte ajo. Dhe me thënë, aty ka qenë prezentimi i parë, që kam qenë shumë e vogël atyre, nuk e mbaj mend, ndoshta 18 vjeçë, dhe ka qenë prezentimi i parë që një femër vritet në atë mënyrë se nuk i përgjigj dashurisë së një mashkulli. Është edhe ajo egoja që nëse unë nuk jetoj me këtë njeri. Dhe aty unë e kam menduar që sa e frikshme që nga të jesh femër. E kam menduar pavarësisht se familjen time nuk ekziston në këtë koncept absolutisht, por që prapë të shkon se shoqëria të rrethon. Rasti i dytë prapë në pa atë periudhë ka qenë vrasja e një bashkëshorte së një ish funksionari policisë lart. Ai, për mendimin tim, ai ishte shkaktari i vrasjes, pa e akuzuar sepse hetimet nuk kanë përfunduar kurrë. Atë i gjetën pa kokë në një bunker, kokën e gjetën në një vend, trupin në një vend. 35 vjeçën në dy fëmijëve, ishte bashkëshorte e një burri Tiranë, si bona e tha çfar, që ishte ai që vendoste sepse ishte edhe një funksionar shteti. Edhe në atë mentalitetin dhe ne kishim marrëdhënie familjare dhe ndaj i di këto gjëra, ishte një grua në kulmin e moshës së saj, po shijonte fëmijët e saj i qeshur me një energji pozitive.
dhe u vrap pse nuk i binde i burit, pse punonte dhe pse vazhdonte arsimohej e tjerë e tjerë. Do me thënë, këto kanë që dy raset që mua më kanë lënë shenjë tek mua si që fëmi, që kam që fëmi atere. Dhe pastaj duke u pasuar me radhë, mos të them, përmend rastin e atij, nuk e mbaj mend çfarë vendi i Shqipërisë, por ka qenë ai 80 vjeçari që e la shtatzan dhe e theri. E mbani mend, nuk e di e mbani mend apo jo. Para sa viteve. Para disa viteve, më thën horrore, këto janë të merre, këto janë edhe nuk kanë fund, sa më duket. Unë mendoj, unë shpesh herë mendoj, domethën, falë ndoshta jam pak më e ashpër se ç'e duhet, po si stadezi jam shumë e ndihshme në këto raste. Unë mendoj se kishte më qenë shumë mirë që këta dhunus më ekspozu në qendër qytetit. Më lidh me lisarë, do gjo, si në kotë mes jetës. Edhe na gjithë me pështy këta, me pështy thjeshtë, edhe me gjujtë me gurë, edhe në atë formë, do me thënë, duhet diçka ekstreme më bërë. Po pra, që të bëhen shembull. Dhe po dukna që sharake, sepse po dukna ekstreme. Mi po me të vërtet, duhet diçka... Dhe të bërë shembull. Ekstrim measures, aden, më marë. Ekstrim cases need extreme measures. Na duhet me bo diçka të tillë, dhe me thonë, që edhe mi, që shme thonë, mi nënqmu ata, me pa ata që ka rëndo, për njëtë mënyrë me marë dënimin e meritum. Do shta kjo edukat duhet vinë nga familja, se në qëpë se ti ke një djalë, dhe djalë jetë nesër vjen të këshpia, shpia dhe thotë, gjitha gratë janë të... Dhe thonë që gjitha gratë janë të poshtra, ose të këqia, ose e fletë diçka në përgjësi. Atëherë, ti si nën, duhet e aspegosh pse ato fjallë nuk duhet fëmija jetë të përdori. Kjo aty, mendoj, si mas menimi tim, fillon edukata. Nga ti si nën. Po, është rëndësishme, Mirela, po zërëtish, po ke dhe djemë nga familje të shkëqyra, që ka ndalë, dhe pse themi ne, nga trëndafili, del, fera dhe e kundërta. Kanë qërë nga familje të shkëllqyra dhe vetë, është ajo që ta bona prapë, se pajtojmë shumë atë që mendoj, që ka një problem psikologjik ta me menaxhimin e inatit. Nuk ka ndonjëherë lidhje gjithmonë familja. Më dhe mund të arrisë është ideali, me gjithë të mirë atë ja përgjithë edukatën që duhet gjithë, po ja që të qalon të diku atë, ja që... Ja që aji ka një problem psikologjik, duhet të rajtuar po, duhet të pranoj, duhet të njofi familje, shëqyria, duhet të rajtuar, të pranoj edhe i vetë. Dhe diçka tjetër më starojmë, një ndërshkaqet kryesore është edhe përdorimi i narkotikve i alkoholit. Po edhe bizonësi se përgjohet efekte. Dhe me thëmë, mundën me qenë djem të familjeve të mira, që asë njëherë s'kam përjetu dhëmë, por pasaj... Dirija ekonomike e shfrenuar... Filojnë e merën me narkotik, me drogë, dhe droga shkakton shumë probleme psikologjike, sidomos dhuna, është një reflektim për dorimet. Ma di dhe bigjozi ka të njëtë efekte si droga. I varu njësoj si droga dhe të bënë njësoj të njëtë. Dhe me dhënë këto jënë fenomene që ndërlidhen me njëna tjetër në shoqërinë tonë, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. është një rritje madhe e të rive të cilët përdorim drogën edhe alkoholin, edhe është një loj trendi, bile, atkesisht edhe këto jënë edhe shkaktar tjirë që ndikojnë dhunën. Janë të ekspozuar, bona, sepse në Shqipëri që fëmijës e vogël japin godë në rakis, ta provojë dhe o, gjithë knaqen i vënd cigare. Jo, po ne shumë bukur, po ne shqiptarët kjo. Ato lokale që janë për bastet e burxhanet janë gjithmonë platë. Janë hequr tani, i ka hequr aji, po bën një super kazino të madhe, aji gjatë jonë, ose bëjmë fsheura, zëse kotë sa jo që se bëjmë fsheura, sisteme online, gjithë shka realizohet. Në Shqipëri, në Kosovë, e kuptoj që gjenja ekonomike nuk është e mirë, ndoshta edhe shumë gratë dhënuara mund të rinë një marrëdhënie, kur edhe ata nuk duen të rinë, po sepse ekonomia nuk është e mirë, nuk duan të kthehen pra këtë familja, ose nuk e kanë një shtëpi ku të kthehen dhe detyrohen të rrinë në ato kushte. Por nuk e kuptoj në Angli, ose në vendet e tjera të Evropës, ose në Amerikë, pse një grua rrinë në dhunë, kur mund t'i ofrohet gjithë përshtimi, nga rastet që unë kam dëgjuar nga rrethi im shoqëror, që kam parë, së do mos të thopurjet e reja tani, se brezi që ka arbona, janë, absolutisht nuk e besoj që janë, nuk e besoj që mund t'ketë rastet brezi juaj t'ila. Se këni arë shpejt e jemi emancipuar më mirë, një ajonuar më mirë. Shumë ka raste, po, që dhe nuk është absolute, asë një. Dhe pjesa shqiptarëve të Kosovës kanë kërë më të hapun edhe më të dalun. Po, absolutisht, po. Dërsa prurje tani, që janë të freskët, të sapo ardhur tani,
një vajzë që është këtë duhet cekja dhe të arsimimi që ka thotë jashtë zakonisht, jo universiteti, se gjithmonë arsimimi e lidhë me universiteti, universiteti është fundi i arsimimit. Arsimimi, themi, i detyrushëm bazë, fillore, 8 vjeçare, gjimnazë. Këto gjimnazë nuk është detyrushëm, po duhet jeti detyrushëm, për mendimin tim. Sa i të formon personalitetin, karakterin si njeri. Një femre pa arsimuar, pa pavarësi ekonomike, pa punë, pa familjen, pa asnjë afër këtu, se në distancë, ti ndonjëherë edhe kur ke një shqetësim kot tëndin, nuk e thua në nëse se s'u ta ngarkosh. Imagjinoj kur ke probleme madhore që ti nuk e thua se çfarë do të bëjnë në distancë, ndaj babain në fundit. Dhe çfarë do bëj, ajo thot më mirë po ha buk këtu, po mban bashkëshorti, mua se punon ai shkreti 8 orë, 10 orë sa punon. Edhe ta ha dhe drurin, ta ha dhe bukën, ta ha turpin me bukë apo dhunën me bukë, si i thon. Edhe të riktu dhe pajtohen me atë lloj mënyre jetese derisa arrin në ekstreme pastaj se fillon se lëna pastaj ka shumë nëna që manifestojnë dhun, rrien nga bashkëshorti dhe manifestojnë te fëmia, thonë një kishë. Po po duaje, se është dhunë psikologjike. Shkatrohesh psikologjikisht dhe si ja. Ti shikoj ndonjëherë, unë jam nën që jam fëmijë vegjël, lëna do të më kuptojë se vi keni rritur. Ka momente kur je nxehur, ngre zërin te fëmia jot që s'ka lidhje fare fëmia. Në ca momente të pa, që ndodhet njerëz normal, imagjino tek njerëz të dhunuar në këtë mënyrë, se çfarë dhunë psikologjike dhe ndaj ndodh kjo. Nga që janë të parësimuara dhe pa pavarësi ekonomike. Pa njerëz edhe më mirë pranojnë të rinë se sa të e vërtet, po është edhe diçka tjetër që thash, është loja psikologjike këtu në dhunuesve. Se këta i bin deri në çat stage, deri në çat shkollë, që këto mos me mendu që mundën me marë frym pa ta. Pa ta. Mm. A e kupton? Pikërisht, në marë si që të vjen lunë një lojtë të mërshme psikologjike që i shkatron, vetë besimin ja shkatron asaj ka. Ja, në dhe kom, ku mytë e shtik ishte thanë dikuj, gruja në divorcë e sipër, burrit, i kishte thanë që ku ke mu mytë ti me 2 ose 3 fmi, edhe që ban ti pa mu? Kjo është ajo ana psikologjike që e bren, e duron, ajo vajzë nuk ka për kraje. Po. Po, është edhe kjo që janë dhe shumë, se nga që janë të zgjuar, janë shejtan, si që thejme, e gjumë populore, janë të poshtër, këta lloj meshkujsh, sepse në momenti që ndodhë kjo situatë në shtëpi, që qesh, bo, unë jam shumë e atëruar, pra daj. Po qesh, sepse është diçka. Në momenti që ndodhë kjo situatë në shtëpi, ata ndoshta dhe filmojnë, ku gruaja është atëruar, se normalisht, në që fëse merë atë lloj impakti, mund të reagosh, mund të ngrerë zëri, mund të bësh dhe veprime, që i filmojnë që ti kenë prova që ty, që ti të kesh frikë, gruaja të ketë frikë, që ta tregojnë gjykatë që shikoj si dhe kjo ka probleme. Ja, pajtove me Dezin për të vetëm në arsye si një burrë që kishte pas probleme, në një shoqat që është në konsult me gratë edhe anën psikologjike me gratë që kanë probleme të tilla në familje, ishte që burri e kishte filmu se kja normal mund pite edhe hapa o depresivo, ku di unë se qa mu qëtësu një... Për gjumin, për qitan. Edhe burri dhe me thanë, me një, si thohet në Shqip, recet mjekësore, me një recet mjekësore, ishte që e kishte deklaru që gruja nuk ashte aft me majtë fmit, me amarë edhe fmit, edhe tash... Ma gjohet që atune psikologjike dhe për të majtë fmit, nuk i pak me të zëgjë. Pra nej... Desha të këthejmë edhe pak dhe tek edukata. Gjithmonë edukata e nanës. A është me mirë t'i thuash vajzës me dhe gojen edhe dëro, apo ledo një liber dhe integro të kesh drejta tua si femër? Nuk e besoj që është më kjo, se goca të në një i parë. Absolutisht, breza nga marë shala është shumë mirë, dani, edhe nuk lexojnë, jam e sigur që nuk lexojnë, se po të lexoni zdo bini, zdo bëshi viktima, po që nuk ka lidhje kjo me edukatën në tërësi, besoj. Nuk ka... Janë të lirë njerëzit sot, dalin, sot të rinë, të neve i kemi lënë të lirë fëmijet. Nësë fëmijet ta sot që 8 vjetë, që 3 vjetë, që 4 vjetë shprejnë me dhimin e tyre lirë shumë, bëjnë qëfar duan, të vetën neve i digjojnë fëmijet. Gjanë matë shtypo nëse të varë nëse. Êshtë tjetër loj mentaliteti, ka ndryshuar pak, po që kemi ngecër, është ngërë që atje, është ngërë që është e... Ndë që është shumë e rëndësi që nënës, po thëtë Mirela, prej vëzhdis me duku femrën për vlerën e vetë, qëfar vlerë ka jo si qenje njërzore, fillimesh, pastaj si femër, si grupë, nesërman. Këtë besim, këtë dhe vlerësim. Edhe babi gjithashtu është me rëndësi dhe me thonë familja, krejt ato. Por, po them që ka raste edhe tila, ku një femër që ta mërmendja ka vetë besim, është e shkollume,
prapë e durat dhomën. Ja, të ngejtë. E kjo është të të mërshme. Masa me madhe janë pjesa ignorancës, që janë ignorancë të panikele. Unë mendoj se ka të kemi një të marim arsye, se, qysh. Puna është si me zgjedh dhe si me zvoglu, se gjithmonë ka me pas të unë familje, po sa do kudo treva tona pak në përmes midjeve me ndiku ne, që të ndalët kjo dhunë. Unë mendoj se një ndër mënyra si kështë e mundalë kjo është që shteti fillimisht me i, se i ligjet i ka, po me implementu që ato ligje se në letër jënë gjitha, kretë të gjitha i kam po, të gjitha i kam po. Jo me që të sheshi. Po, pra, jo me që të sheshi. Edhe me që të sheshi njëherë, edhe me që të sheshi njëherë. Ajo kështë me qenë fantastike për mendim timin. A një përbuzje, një përbuzje tjilë, sepse nuk meritojnë asgjë ma pak, ma Mirela. Ata që ka përsta liberisha në vitet 90, me ata të dy në që ka parë, në firë nuk ka ndodhur, ka parur dy në mes qytetit. Unë mendoj se shteti duhet mi implementu këto, tjetra duhet mi ofru këtu në grave, se edhe kjo është një mungese madhe. Qendra strehimore, në të cilat këto munën me qëndru një kohë gjatë. Pastaj, shteti duhet mi ofru këtu në grave ndihmë, si kushte këto që është për shembull, single mothers, mi ofru ndihmë sociale edhe një ndër problemet e më të mëdha këtu në grave në Kosovë, me cilat kom bashkëpunu i kom pa, është që s'kanë ku me banu, nuk kanë me pagu qiron, dhe me thënë. Edhe kjo është mi usiguru këtu në viktimave, një vend banim. Gjithashtu, një rast, për shembull, unë me shoqatën time, kom pas disa raste që e kam, ja kom mundësu në përmes njerëzit të tjerë që e më kom përkras, që institucionet atje mi u ofru shkollim edukim të më të tjeshme, sepse ka femra cilat jenë martu shumë të reja, vetëm me shkollë filore dhe nuk kam vedije, dhe nuk mund të panvarsone në gjenë punë. Po nëse shteti ofron kësi lojë ndime të rehabilitimit psiqik fillimisht, e dyta të mundësive tjera, që ato nuk mendojnë mu këty në atë dhunë, se jo me gjithë arsye një farë mënyre, edhe më mësë me pas zgjedje, pas 6 muajve sërëhimore, prapë këthejnë të dhunusi, sepse nuk kanë zgjedje ku të shkojnë. Dhe me thonë, me fillu ndryshimi me shtetin, me implementimin e këtëre gjara, po edhe një të nko si shoqni, ne duhet mi përkra këto viktima dhe duhet mi dunu dhënusit. Se në Shqipëri ma shumë po dhënohet dhe po drejtohet gishti të një grua e dame, se sa të një burë që dhënon ose vret gruën. Po është pra morali, është morali, është gjykimi, morali, dhe kush për morali, pa moral shmi. Dhe mua më ngrëshu me... Po i pa moral shmi bënë sepse ka hapsir nga shteti, po kur të bëhen ligjet ashtë shkota. Edhe nga shëqëria. Po edhe nga shëqëria, po edhe shëqëria, se ne jemi human being, ne si njerës, pa pas ligjë, pa ju friksu diqkapit, na nuk ndryshojmë. Kjo është që shumë e natyrshme që nga ndodhë gjithë. Fatkesisht, ka njëherë duhet forca, duhet implementimi i reptilijit për me ndryshu gjanat dhe mentalitetit. Se ajë ndështë ta nuk mundet mentalitet mu vedisu, për kure she që ajë që e ka vra një gru është dhe në mënyrë tilë dhe masat që në marë, edhe që gruja në të vërtet paska zjedje, paska support nga shtetit, edhe mundet me lanë, ajë s'ko mi bua të gjanat, ko mu vedisu ka daldale. Po kure ka ashtu livad që thojmë në Kosovë, edhe mundet me vra një gru, edhe ma zi vjetë mundet me dalë, edhe me shetit në përgjipa, edhe me shit mend, atër normalisht që s'kanë me ndryshu. Dhuna me statistikë, për rritë së vërtetës, është ullur. Me thënë ka pas më shumë dhunë, vitet e kaluara, dhe është ullur, se janë dërgjësuar dhe gratë, e din që duhet të denoncojnë, e din ma di një rast konkret në Vlorë, pra plasë, në prapë në dherë në gjykatës, një grua me 3 fëmijë të vegjël në rrugë rrihej në mënyrë çnjërzore në mes të rrugës nga bashkëshorti. Për fatë mirë, që luan disa bura, tamam bura aty që vërtet e vlerësojnë një qënje njërzore, do të them, se dhe një mashkullit po të ishin duke rau, besu se do ndërynin, jo vetëm pëse është femur, pëse është nën, ja u që nga duart, e manipuluan atë personin, erdi policia e mori, shteti e futi në punë, sanitare një shkollë, është sensibilizuar edhe sot, i dha shpit me njerë për tre fëmijët e saj, me qëran 5 vjetë të paguar, i dha punë,
me kontratë për hershme si sanitar në një shkollë, një gjimnaz, do me thënë ka raste të tila. Nuk po themi që mos se është ajo që thashë. Ka shumë pozitive. Japim, po, ka raste të tila shumë dhe shtur me statistikë, realisht, të shurë i dhona. Ajo shtur me statistikë, por vrasjet janë... Vrasjet janë shtuar, po, po, sepse nuk po merën masa për këtu dhe kategori, e këtu është problemi, që kësa e je dhunon, kështë marrë me armë vjetë, këj rasti i fundit i Sabrinës që ishte, që kështë marrë gjithë familjen kërsenuar me armë, a i është kontingent kriminel, dhe po qaj do, për qëfar shkon me armë ti, po ta kemi njerën, justifikimi shqiptarëve, pse shkon me armë në brez, po ta kemi njerë se nuk i dihet, imagino se qëfar gjykimi, qëfar mendimi kemi. Po a i nuk ka afësi me folë dhe me komunikimit e mu marvesht me anë, si që merë njerë dhe se njerë që kapacitetit. Se unë t'ja për në rastin e ati djali në vrau, 8 vetë asa vrau nga familje e vetë, po e mba një mëndit që me është një vrosh para 3 vjetë, po pa ishte i sëmur për të të, a i s'ishte normal. A i ishte një sëmur që ishte lëni pa trajtuar, fatkesisht, dhe bërja të tragedi që bërja. Atë një rast tjetër të tila familje që kanë probleme, dhunet, është se burri në këtë rast mundohet që gënë me kufizu, mas me pas mundësi, as me, jo me shoqe, por ka njerës që i kufizojnë gratë me dalë dhe me njerës të tyne. Si kërë është ajo kontrolë dhe atë, atë fillën kontrolë. Po, ajo femen që do të flasin me dikem, nuk rinë kush me ty, ajo femen që trajtojnë i muhabet me dikem, do të dalin dikush zotë. Edhe kjo është të e majtë në të mënyrë, normal që e ka shkatruar. Kjo është një ndër gjërat e para që fillon me bë, dhunusi, fillon me e bindë të dashurën, grunë, që krit njerës të tjerë jënë të këshi, e që kype mbronë për njerësve, sepse do në me izolu, që është loja psikologike që ai e ushtronë. Edhe të kishë zjedhë dhe një poezi për gratë. Unë kam disa një material të vogël që edhe vjetë në qeshorë, që që një rast tjetër, isha në Radio Shkodra, edhe unë të betohem, mëse nej, unë jem shumë e prejku, unë pëse se njerëzit kanë shumë, ana jonë verjore, ka shumë, shumë, shumë raste, edhe prap heshtim. Nuk jena aqë të forta sa me dalë në shesh, edhe ne që jena këtu. Sot, gjdo në anë, vajzi gru, shpirtin vramun e gjymtu, të ndalë fjala, të ndalë shpresa, kur gjaz bana veç e deshta, qka t'ju them, varza e nana, pa ju drit nuk ban mahana, loti ju i pushtoj botën, zemra vramën puthi tokën, një fjalë botës mbarë, e gjithkun ku ka shqiptar, sot dikush, nesër e mbi, gjaku spëndalë në plagë në vjetër, mos e marto vajzën fëmi, eduko, arsima, e, maraku janë i vjetër, që e vajzën në derë tjetër, unë si ju, në Shqipni u rrita, këti zakoni pak i ika, burë në kjosh, djalo vla, dorë, mbi vajzë e gru nuk ka, ku është Shkodra e kulturës, e rozafa me namus, që u fliu në murë të kalas, gruja falë, gruja qeshë, plumbin balë, fisheku në paj, ku po shkoni drejt që djaj, zoti grune la beku, duje fort, o kjo shmalku. Kërës e visime së në qizë. Êshtë diçka që ne e në prekë se ajo vajzë ose vajzët që ikën, mundet me kënë se cila prej nëshë. Shë që dash zoti, temat atila nuk bëjë ma. Kemi adhe në ka shumë. Unë mendoj se duhet të, e kemi si përgjësi që jemi dhe me thënë në media edhe kemi shansën me folë. Unë mendoj që shtetet tona duhet me bo shumë a shumë. Nëse nuk bojnë ata, na duhet gjithë mu revoltu, mu ngritë në këmë. Edhe duhet me qenë i detyrushëm rehabilitimin për këta dhunusit. Sa është rehabilitimi për viktimat, duhet me donë shumë rëndësi rehabilitimi të dhunuesve, sepse edhe ata kanë probleme psikologjike, edhe ndoshta mundet me pasë përmisime nësë i ofrohet rehabilitim. Ne duhet me shiku që datë mënyra që shë mundëm. Tjetërën sen që dashta me thënë është që
pas jemi në Londër edhe këtu e di që ka dhunë familje. Do të ngritim zënin na si gazetare dhe t'ju themi këtyne femrave që ne nuk po themi që gjithmonë divorci është zgjedhja. Nuk po themi që duhet mirë, po duhet vetëdijsohen që s'paku perëndim në farë mënyre kanë një mbështetje. Edhe nuk është njerëzore, as për fëmijët e tyre nuk është. Bile, unë mendoj se një gru që rrinë në një dhundë përhershme, i bën shumë dëmë fëmijët vetë. Kështu që pastaj fëmijët më vonë ka me fajsu, si që ka shumë rasti kur ka thëmë pse ke najtë. Në këtë dhundë na kim bytë edhe neve, na ki shkatru edhe neve. Dhe të bedisohën këto gra që s'pari s'po i bën kërfar në deri fëmijës me najtë në një mardhënje të tilë. E dyta që ke zgjedhje, ke institucione, ke social services, mund është mu drejtu, edhe nuk po them që ndarja është gjithmonë ideale, por po them që ma mirë vetë e me shëndet, edhe mirë psikologikisht, sepse ta durosh, ta tolerosh një dhunus pa përmisushëm, i cili ka me të shkatru ty psikologjinë tënde, ka me të shkatru fare, po dhe fëmijëve tu, e pastaj nuk duhet jeta në mënyrë të tillë. Kështu që po them që ne si gra sidomos e kemi përgjegjësi me ju ndihmu femrave të tilla të cilat i ka humbur besimin dhe nuk besojnë që kanë mundësi me shpëtu për një marrëdhënie të tillë. Duhet t'i fuqizojmë, duhet jemi më përkrahëse. Edhe në këtë mënyrë ndoshta fillojmë ndryshu gjanat. Dash zotit të shpresoj. Përse unë do t'jevja një mesaj pikë spari familjeve që kanë vajza edhe vajzave që kanë mundësi të arsimohen. Besoj që arsimimi është një ndër faktorët që do t'i ndihmoj këto vajzat të dalin nga bataku ku kanë rënë, nga kategoria ku kanë rënë, për këtë grup flas. Të mos e pengojnë arsimimin bazik, të mbarojnë deri në gjimnazin apo shkolla profesionale, sepse Shqyrë Zotit, shteti po je praktika, po sepse në një vetë më ankojmë, i mësuam atë që vetë më ankojmë, i ankojmë, po nuk i vjelim dhe ato të mira se shteti ofronë, kërse nuk ofronë. Po do shta i mësuar për një kod gjatë që në e mëhuar dhe munguar shumë gjërë atje, edhe shkryuar si një stereotip që nuk është, në një kod që gjenë, që pëse kërkon gjenë. Të mos nëzitojnë të kryojnë familje, sidë mos të mos nëzitojnë të bëhen nëna. Të bëhesh nënë, dhe unë flasën perspektivën e nënës dhe ne jemi të katërta nëna këtu, është akti më sublim, është gjëja më e mrekullueshme në jetë, një nga momentet më të mira në jetë. Por mos nëzitojnë, vajzat e vogla, mos nëzitojnë të bëhen nëna, mos nëzitojnë të marrin përgjegjësi të cilat shpatullat e tyre ende nuk i mbajnë, sepse ashtu fillon dhe rëndohet, ashtu fillon karkesa. Në qofse ti bëhesh në parakoj, kur ti si konsoliduar vetë akoma, si dhe jetë dhe një fëmijë dhe aty agravojt situata e ti pasaj pajtojsh dhe bën pak me djallin dhe duron gjera që nuk dhe ti durosh. Pas ta një thirje, nuk e di, ndoshta zërion është shumë i vogërë, ndoshta ne nuk ka zgjon kush, po do i bëja shtetit, pra ato që tashmë për para, që edhe ato ligje që i ka, ti zbatojme për pikëmëri, por do i bëja një thirje grave të parlamentit, grave drejtuse, grave ligjvënse në shtetin tonë dhe në Kosovë. Po votohen shumë gra. Po, ligjvënseve tona që ta mendojnë sikur një femër, sikur sepse kjo mund të ndodhë dhe fëmijës të tyre nesër pas nesër, dhe të ashpërsojnë ligjet, të nxjerrin dispozitat tjera pak më shtrënguse, që dhe këta njerëz mos kenë kaj shumë liri që të marrin një jetë njerëzi si s'po marrin. Sakt. Unë më mbetët gjatë tjetër më thanë, veç përdojnë me... Tjetër gjithë me poezi. Pra, duaje gruan, duaje nënën, duaje motrën, respektoje si vajzën, të japim një mesaj të mirë, të duam njëri tjetërin, të respektojmë, të bëjmë një jetë më rahatë. A, dhe kam dhe një mesaj për gjitha femra, për gjitha vajzat që në ndjekin. Ndo shta ne nuk mund të bëjmë shumë, të tharë sepse jemi 4 gratë tjeshta. Kush ndjenë se ka nevoj për ta gjoj dikush, apo ka të qëfar dëlloj natyre, në qofse ndjet kesh psikologikisht, ndjet e dhunuar, të na kontaktoj në faqen ton të Facebookut, që është Good Evening Diaspora, ose në faqen ton të Instagramit, një mesaj dhe në mesaj ke një mundësi, do t'i gjendemi pranë. Po, në sakt. Duaj e vetën, duaj të atafërme, duaj e gruan nënën, motrën, vajzën. Mos lejo të shkelesh me kam, se për mu, femna është zoti botës, edhe unë, ajo të jam. Zoti e ka lënë vedin qilë, po për tokë
unë them që kalon nanën, kalon femrën, kalon vajzën. Kjo është. Nëna është jeta. Tani kemi ardhur në fund të emisionit për sot. Kemi aq shumë për të folur, por ka që ishte edhe koha në dispozicion. Si e prapë emisionin sensibilizuese të tilla patjetër. Miru takofshim emisionin e ardhshëm. Miru pafshim.